station. This is the best music station. Radio Campus. Radio Campus. Mirëmëngjes i Prishtinë, mirëmëngjes i përkrejt juve që jeni zgjuarët edhe jeni në shoqërimin tonë. Jemi së bashku në frekuencën 100.7 FM, apo po shoqërojnë me ne për mes platformës tonë online. Po takojemi ashtu si çdo ditë tjetër në kampus e jame, kemi me qenë së bashku nga ora 10 deri në ora 12. Kemi knatësinë me ndoa dhe me të tjerët këtë lajmë që pikresht Radio Campus me frekuencat 100.7 FM ka marrë një shtrirje më gjerë për audiencën dhe në këtë rast të nënkuptohet që ka licencën të dëgjohet në tërë teritorin e Kosovës. Në fakt kjo është një knasi, është edhe një moment që sot dojmë edhe ashtu ta bojmë zyrtare kalimin nga frekuencat lokale në frekuenca regionale. Si shtate dhe ju, Radio Tash ka bo një tradit, ka kriju një emision dhe një program matë pasën në kohë, ka rritë edhe është duke rritur në vazhdimësi edhe stafin edhe infrastrukturën dhe kjo ka qenë edhe kërkesa jonë që tash të kalujem në një nivel tjetër si që është pjesa e kontributit në nivel regional dhe u mendoj që u bëtoja për mes Radio Campusit do tjetë një loj informatori, një lloj kontribusi në komunitet përmes radios. Radio mbetet, ka qenë dhe mbetet një teknologji jo vetëm interesante, po edhe nevojshme dhe mendoj që do të ketë një perspektivë. Ndoshta me disa transformime në aspektin e përgjithshëm, po si koncept i komunikimit dhe i sektorit medial ne mendojmë që me radion do të investojmë, do të punojmë, do të fokusohemi edhe si e tillë do të jetë edhe më tutje.